Bismillahirrahmanirrahim. Aisha radhiyallahu taala anha transmeton gjendjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur ai ishte në pjesën e fundit, pra dhjetën e fundit, në pjesën e finales kur aktivitetet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shumë fishuheshin edhe gjumin ai nuk e bënte por e kalon të kohën pjesën më të madhe në adhurim, pra e zonë të familjen, që të bëtë pjesë e dhurimit, pas taj ka hadithët që në pejgamberi sallallahu sallam, e ka pastru kokën e ti edhe ku ka qenë i ti kafë, vetëm e ka fut kokën në dhomën edhe gratët ti e kanë pastru kokën dhe mjekrën e ti, ka hadithë që pejgamberi alaihi sallem i ka inkuraju, i ka zhun nga zhumi, edhe antarë të tjirë të familjes që të gjallëruj natën e tyre, sepse sa ka vlerë agjerimi, dhe të thotë me abstenim nga ushqimi dhe pirja dhe nga knatsit legjitime, aqë e ka vlerën e madhe adhurimi, qëndrimi në këmbë në namaz natë, ledzimi Kur'anit, e përgjërimi para dyrëve të rahmetit zë gotet kërkesa madhështore e njeriu për Allahun për të madhin zëtë mënyrën më të mirë të mënshme. A i ka mundësi, pra ndaj i lutëm, i përgjerohëm, më dhënisë e ti që edhe ne sa do pak ti përëngjojmi në aktivitetet tona të ibadetit, të adhurimit për Allahun formën mënyrën më të mirë të mënshme. Pra ndaj është një kënatësi e jashtë zakonshme që Allahu ja dha këtë mundësi u metit u metit në përmjetë Muhammedit s.a.s. Pra ndaj prej këtu ne i falenderohme Allahot për sahabët ton, për nanat e besimtarëve e në krye me ta me ajshën, radiallahu ta'ala anha, e cila nuk la detaj, pa na erujt, pa na servu, pa na transmitu formën dhe mënyrën më të mirë të mëshme, mënyrë që të marrë mësim jo vetëm gratë e muslimanve, por të marrë mësim edhe burrat, edhe fmit, edhe pleçt, edhe plakat, se si ishte jeta faktike Muhamidit sallallahu alaihi wasallam, prandaj një personalitet që gjithçka, çdo detaj i jetës tij prej më intim i mundshëm e deri te ai më publik i mundshëm është gjithçka konkret, nuk ka abstrakt në jetën e Muhamedit alayhi salatu sallam, që dëshmon për madhështinë e profetit tonë pejgamberit ton, vullës së pejgamberis, mësuesit e njerëzis, mëshirës së mbar njerëzimit dhe të botrave në tanësi deri në kiamet. Prandaj i lutem dhe i përgjërohemi me ndihmën e Allahut, i lutem Allahut te barekuhu teala që emrat tan e të fëmijëve tan e të grave e të gjithë Njerëzve tanë, e dashamirve tanë, të transferohen për listave të gjehnemit, në listat e gjenitit. Kjo ka mundësi me ndodhën këto netë, para ndajsh fritëzani, kërkani, me ngullëm, ndihimen, dhe rahmetin e pakufishëm edhe të mundëshëm sëtë në namazet të una, që të ditës apo të natës.